nisur në sot. Sot jam nisur drejt një fshati në fakt i cili është mister. Me zi po presë shkoj dhe të ndaj me ju në Grabovën e sipërme të Gramshit. Vetëm 24 km nga Gramshi dhe 170 km nga Tirana. Një fshat i hershëm me një histori shumë të bukur, dikur kanë jetuar arumunët, vlend. Dhe sot i braktisur dhe jetojnë vetëm pak familje të këti komuniteti. Rruga kalon dhe përmes një natyre që as e ndjeje vështirësin e saj, duke qarë mes përmes një pache që të fërmëzon të jo pak. Në fakt nuk kemi se si ta mohojmë që rruga është e loshme dhe është e stër mundimshme. Jemi duke u ngjitur në 1300 metra lartësi dhe këtu ka një fakt shumë interesant, sepse ndryshimet klimaterike janë shumë kapriqose, do të thoja këtu. Nga 4 stinë që ka viti, ngushtohet në 2 në Grabov. Ka vetëm dimër dhe pranverë. Ajo që të binte në sy, ishin lëndinat. Ngjyra e okrës, tufat e deleve me ndonjë çoban në largësi dhe një natyre paqt ku vura re shkëmbin e kopaqit. E si mundet unë mos brisja nga makina, duke parë këtë mrekulli natyrore i cili quhet shkëmbi i kopaqit. Thonë se turistët kalojnë mes përmes në këmbë dhe kanë zbuluar kanjone, por ne do të shkojmë e i mali atje si që shikojmë, te mali Lenies. Përfundimisht, po mendoj që forca më e madhe është dora e natyrës. Shikoni pak shkëmbin i cili quhet shkëmbi i semit. Ky shkëmbi këtu dhe pretendohet që mira vjet më parë është kaputur nga ajo pjesa pak më lart. Përbri shkëmbit përshkron vrrullshëm lumi i Grabovës dhe pak na ka mbetur dhe do të shohim liçenin e zi, një natyrë befasuese. Se barind këtu, shuanin etjen, bashkë me ustarët që kalonin. Nuk mundesha se si mos të ndaloja, ti e i pari Grabovar që unë përsho. Më shkuaj tani, ku përshkon? Unë përshkaj në shpi. Diku përshkoj, unë përshkaj në lejqeni. Ka i problem të vogël që këtu nuk kishe një tabel që liqeni ishte këte. Sa vjet që jeti? Unë jam 15. Ku ishe ti? Unë isha dhe atë lartë. Që po bëja? Bajta. Mi tërgoj një që nga të lullet që këtë marë në përë. Qa janë këto? O, lullebore. Lullebore, sa i mirë që që nga. Pacim. Me të mbërritur në afërsi të malit, takova një zotri në Lenia. Befasia madhe, kishte lënë Tiranën për të kthyer në vendlindjen e tij. Ma thuaj pak atë shprehje që thoshte babai jot për tokat. Babai im kishte një shprehje për tokën që thashë me qithë se ishte partizan dhe e deshje tokën, dhe thoshte, na morën tokën, na prejnë kokën, na morën baktin, na shkullë mëlqin. Dhe nëna, e bajmen një që i thoshte, pusho, mbyllë e se në pute, qurët mbullë. Sigurisht që aje thoshte me intimitet me fëmi dhe me gruan e vetë, dhe nuk e o thoshte të tjere. Ndaj dhe unë, kam më zbatuar një porosit e babajt, që ky vend të mos braktisej. Dhe a dhe dashurinu në kuptoj që ne të investojmë në vendlindjen tonë. Ato mundësi që unë kam pasur gjatë tëre viteve, jam munduar të i kthej në një investim për ara, lejthi, gjyshtenja, sepse janë pem për dembelin, duan pak shërbime. Sa bukur që ma the këto pem për dembelin, no? Pak shërbime dhe japin gogja. Një kohësisht, unë merrem edhe me bletari, sepse e kam pas pasion.
Si që shikoni ka i natyrë pësosës? O, zoti mas, ju lutem, zonja dhe zotrin, duat të shikoni pak malin atje, që profesor do të nëjtho tani. A i është mali i Kombianit, është bërteti mrekullushëm me atë preri që ka të atil. Shumë njës më thonë, do të vinë fëmi të Ramadan këtu? Unë them që këtë investim që kam bërë, fëmi do të këthehen. Sepse, po ikim në Amerikë, në Gjermëni, në Francë, për lekë, dhe leku është në Shqipëri. Në fakt, leku është në Shqipëri. Të gjithë, nëse ne do investojmë, këtu do të ketë goxha mirëqenje. Po që edhe shteti të japi disa investime për rrugë. Normal, jo pa tjetër, pa tjetër, pa tjetër. Unë vetëm nga bletët, që po të marrësh, që duan shërbime, jo se zbërë. Sa vite ke që kujdesesh për bletët? Sa krerë bletë kë? Kam 110 aktualisht dhe unë zirë dhe 800.300. Në vit të ardhura, që është një shumë e konsiderueshme. Po kjo liqeni i Lenijës që është kurativ? Liqeni i zi, pse quhet liqeni i zi? Më bëhë fason dhe që? Thonë që sepse këtu janë zhvilluar edhe lufta e parë botërore, këtu ka qenë dhe lufta e dytë botërore. Në luftën e parë botërore, një batalion i austriakëve duke qenë majnë e Lenijës nga ngricët e forte të Bora, u paralizuan. Dhe njëri nga ata ushtarët u hodhë të liqeni për t'i dhënë fund jetës vetë. Okay. Dhe çuditërisht, ai uj, ati i ktheu ecjen dhe gjithë ushtarët hynë në uj dhe vetit çuditërisht ati që nga i moment ai u kthye në liqenin çuditërisht. Çuditërisht. Me këto mendime e përgjat rrugës gjerpëruese që sa vinte e bëje për pjetë nuk shuaje asnjë makinë. Ndërko, po i afroheshim lartësive të Lenijës, njësi administrative këtu për të shkuar drejt Grabovës të Sipërme. Një 1750 metra mbi nivelin e detit të mali Lenijës Ilnisa Agolli dhe administratori i fshatit Lenija. Ja dolon. Borën a blokoj, nuk shkojmë dot të liqeni, si do t'ja bëjmë. Tërë të liqeni nuk mund të shkojmë dot, sepse si që shikoni rruga është e blokuar nga Dëbora dhe Akulli, por ne këtu jemi në malin e Lenijës. Pra? Jemi afër liqenit të zi, afër ujt kurativ, ku njerëzit shkojnë dhe venë dhe kurohen, zakonisht muajnë gusht, për një muaj, me fjallë është një muaj që kurohen njerëzit në ujnë eftotërin, tre ditë në ujnë eftot, bëjnë dy banjon ditë edhe këthejnë në destinacionet që nga kanë ardhur. Pra gushti është, si të thuash, është stina më efikase për të ardhur? Për të ardhur? Dhe për, sepse kjo është një burim i ftohtë shumë. Ky është një burim shumë i ftohtë, por sipas studimeve që kanë bërë dhe mjekët, ky ujë përmban kripra minerale, të cilat ndihmojnë në shkatrimin, si thuash, të kriprave në kyçet e kockave dhe bën që të lehtësojë dhimbjet e kyçeve dhe të muskujve. Pa, për të dhe... gjithë ata që kanë dhimbje trupi, për të gjithë ata trupi, ky ujë i themi jo ilaçeve dhe vime dhe tentojmë mirë. Po, po, po. Ti vetë ke hyrë? Unë kam hyrë në ujë në ftohtë, kam hyrë 2 herë në ditë nga 15 minuta dhe kam hyrë 3 ditë rresht. Dhe? Dhe më ka bërë mirë, më ka bërë mirë, po, më ka bërë mirë. Qa dhimbje kishe ti? Unë kisha një dhimbje të supit, dhimbje të supit dhe të qafës. Ta oqi dhe të qafës? Po, po, po. Mali Lenijës tashmë do të merrte zemrën time. Emrin Mali, si pas një legjende, e ka marrë nga mbretresha Lenje, që mbretëronte viset rreth e qark. Me pyët, gurët, kulotat, bimët medicinale dhe ujë në jashtëzakonshëm, ai shfrytëzohet një interes të mirëqenies së banorëve dhe u jep një avantazh të madh për të zhvilluar një turizëm të qëndrueshëm, duke mos u mjaftuar me një muaj. Kjo pra është një nga zonat më të larta dhe më të thella të Gramshit, e përdorur prej shekuj duke u konsideruar si një nga burimet e ftohta kuruese në Shqipëri dhe jo vetëm.
Rruga për Grabov do të bënte që të kalonin pra një pylli me dru gjithfarësh. Të njësh me natyrën e kësaj zone, të kesh një sy shikim të gjerë, të vjen dëshira e eksplorimit, duke i rënë kryqe të rrethor pyjeve. Të aty do të takoja Julin, në qafën e Dushkut, i cili do të më shoqëronte deri në fshat duke alën biznesin e tij ato ditë familjarëve. Kjo qafë, në luftën e dytë botërore, u kthye në një arenë luftimesh midis ushtrive italiane dhe greke, ku secila syresh dhëmb për dhëmb për jetë vdekje kërkonte të kapte malin e linjes. Duke menduar për këtë enigmë me shumë element strategjik, do të shfaqej parasyve liçeni i Dushkut. Ky liçen është një nga më interesantët në fakt në lartësi 1105 metra me nivelin e detit, i cili njëhet ndryshe dhe si liçeni i Zambakëve. Ky është një liçen i cili ka dhe faun në brendësi të tij. Aha. Është liçeni i ja, mund ta shikoni edhe vetë tani. Wow, çfarë per Zambakë ato? Po, Zambakë janë. Po ato akoma tani fillon çelin për pak për 2-3 javë. Çelin prej orës 6:30 deri në orën 11 dalin nga uji dhe mbas 11-s deri nga ora 3-4 mëngjesit rihyn sërish në liçen. Dhe shfaqen prapë mëngjesit. Je shumë optimist. Po mundohem ti. Po. Po. Edhe ky është shumë simpatik. Aha. Po. Këto li shuhet fshat, se dikur quhej qytet, me një popullsi për rreth 2-13 mijë banor në atë kohë, po shka se sot është i fshat pothuajse i braktisur, dhe pse ka akoma familje cilat trashëgojnë virtytet e ati fshati, një njerëz shumë punëtor, po, edhe në të vërtetë ju do ta shihni edhe vetë ku ne shkojmë aty. Po, do të them pas kësaj, unë do të shkoj drejt në Grabov. Në fakt profesor një liçen akullnajor me gjatësi rreth 800 metra dhe gjerësi 400 metra. Një destinacion i përkryer turistik për të kaluar një fundjavë me spishesh, duke peshkuar e bërë piknik. Përgjithsisht, edhe fshatrat rreth rrotull Grabovës e kanë si pikë. Po, është pikë referimi. Është pikë referimi. Në kohët e kaluar këtu ka qenë një vend, po themi që nga historitë e vjetra ka qenë një front lufte dikur. Ajo qafa Dushkut që ne kaluam. Po, ajo qafa Dushkut që ne kaluam ka qenë një front lufte nëpërmjet italo-greke. Ju do të shikoni ndoshta po mundën edhe tunele që këtu kanë ekzistuar. Ku janë këto tunele? Disa tunele janë prej tyre janë ata aty që gja janë të shkatruar nga koha e... Por me te kemi sërish tunelet e ekzistues, cilet mund t'i shikojmë dhe ata që të regon historinë e këti vendi. Pak me te ka qenë një shpi pushimi e udhëheqjes në atë koha. Ajo atje? Po, ajo atje. Po tani në qëfar është këthyre ajo? Në një stanë. Është kryer në stan. Po, në stan. Çfarë perde. Zonja dhe zotri, një perde. O, Juli, ky liçeni ka peshq? Peshq edhe peshq shumë të madh. Peshkon ti? Po, peshkoj. No. Po. A vin turistu për piknik? Vin, turizëm vin shumë. Koha që fillon turizmi është tani. Është tani. Po, është tani. Mm-hmm. Edhe vin njerëz nga gjithë Shqipëria, edhe të huaj vin shumë. Un po shikoj një tym atje. Ai tymi është i bardhë. Dhe duhet ta shohim pasi besoj se duhet të jenë disa turistë që kanë ardhur për ta vizituar sikurse ju. Shkojmë mirë? Po, patjetër, shkojmë. Urdhë. Kto janë lule shtrydhe? Kto janë lule shtrydhe? Jani pak edhe ti shohim. No. Tu ka shumë bimë medicinale. Do shikojmë ndonjë? Patjetër, do të shikojmë rrugës Hutikën, prandaj kemi shumë bimë të tjera. Po ndërkohë le ti përshëndetim pak to vajzat. Po, patjetër. Vajzat, çfarë po bëni vajza? Një piknik. Po. Të bashkohem dhe unë? Po, patjetër. A juve jeni nga kjo zona këti? Po, jemi nga Gramshi. Uh-huh. Edhe kemi ardhur bëjmë një piknik. A do vish këtu? Unë jam nisur për në Grabov. Kush është nga Grabova këtu? Kemi të vajzë nga Grabova. Kemi dy javë që duam të ikim në Grabov dhe s'po ikim dot. Uh-huh. Oh. E që po ikni ju, të nga tregoni si ishte rruga, që mund dhe po jone. Rruga është problematike shumë. Pa, aja është problematike. Do me thënë, unë ka mundëtuar që dje, dhe unë gjira duke thënë se si ka mundësi që kjo parajs, ku Juli pak më parë, bashkë që rrusi imi, i qafës të Dushkut, po thoshte këtu je në pashe me Zotin, po më tregonte edhe këtë copon tjetër të parajsës që është ky liçeni i Dushkut, unë jam gjirur, kam dy ditë duke thënë për rrugën. Pra, si do t'ja bëjmë? Këta turistë që vinë,
Si ka mundësi që e harrojmë fare këtë pjesë në rrugës? Ka shumë të rëmben bukuria kësaj natyre. Po, është bukuria që të rëmben shumë. Un kam prindërit me origjinë nga Grabova dhe dua të them që Grabova është një vend turistik i mrekullueshëm. Shkojmë shumë. Burimet e Grabovës pastaj janë fantastike. Mirë, po nga do të janë nisur me gjithë ato gjëra që ti the? Që nga fillimi, sa hymë fshat është mrekulli. Ti do shikosh dhe do çuditesh. U knaqa këtu, po unë duhet ikje. Jo, mos ikë. Ne kemi përgatitur dhe drekën, kemi dhe mish. Ju se ju e keni dalë për piknik, por që po, e fitoj, po në që shonë që kësë si gatuani. Po, që ta dini dhe ju që gram shotet, përveç se shuen për vajza inteligente. Të bukura! Pse duhet bëjmë vetëm djemë të piknik, tha? A? Jo, ne jemi më të zonjë. Pra, leta të regojmë qik tani. Po. Hajde. I lam gocat atje, po? Dhe po më shoqëron deri në një far rrugë, sepse këtu nuk ka tabela, si të shkoj në Grabov. Kjo është një problem tjetër i qytetit tonë, i cili besoj se duhet të jetë për gjithë pikat turistike që ne kemi aktualisht, duhet të ishin tabela treguese për çdo vend, pasi ju shikoni vetë gjithë kjo mrekulli që këtu ndodhen. Resurse natyrore. Po patjetër, duhet të ishin çdo destinacion duhet të kishte tabelën e vet. Pra ne kalojmë në përshtigje për të shkuar deri atje. Po thjesht duhet të jetë gjithmonë shoqërusi me vete. I duri. I duri, patjetër i duri. Rruga do të rivijonte në përshtigje. Stresi të duket vite dritë larg këtu, megjithëse në një rrugë të pashtruar. Dhe natyra merr pamje tjetër, të qetësohet shpirti. Por ajo që të befason, është se në çdo kilometër ke se ku të ndalesh e çfarë të shohësh. Ja, si tani. Kjo është tyrbja, falen, po kjo është tyrbja që falen, e cila daton prej vitit 1934. Po ka diçka të shkruar? Po, patjetër, mund të vini ta shikoni, e cila është në murin e sajt ekzistues prej atij viti. Ah, pra si çdo tyrbe. Po si çdo tyrbe, kjo kjo ka historinë e saj. Viti po 1934. Po kjo 1990-a duhet të jetë restauruar. Duhet të jetë restauruar, besoj se në këtë punë. Edhe këtu ndodhet vendi i cili njerëzit vinë falen. Sot jo sot ndodhet mbyllur. Po kush e ka qenë se aty? Një banor i zonës. Një banor i zonës i cili është edhe babai i kësaj qeshje vjen. Prandaj po nga vjen mos sepse shikoj se çan bën. Këtu po shtypja. Këtu është shtëpi. Këtu ka shtëpi. Këtu s'ka shtëpi. Ka shtëpi, më po do shohim është një fshat. Ka pra. Po jam fshat atresh, po jam fshat atë. Është Grabove poshtme. Është Lenia më vonë, është Grabove sipërme, është Kurata. Ka fshat të cilët. Tani, a mendon se ka shërbyer si pikë strategjike kjo? E gjithë kjo ky territor, sepse këtu ka vetëm male dhe pas çdo mali fshihet një fshat, fshihet një qytet. Si është vërtet, është nëse e shikon atë malin e Matan, nga ana Matan e malit ndodhet Skrapari. Skrapari nga kjo anë. Skrapari, po nga kjo anë fshati i fundit është Zaloshnja, i cili është fshati që ku bën kufin, përbën kufin me rrethin e Gramshit. Zaloshnja është sima një fshati i rrethit Gramshit. Është kjo fundit. Shqipëri gjithë surpriza. Si është mund? Nga ana Matan është Korça, nga këtu është rreth 1 orë për të shkuar deri në Korç. Normal. Po. Normal. Edhe që gatë Skrapari këthe? Po patjetër, këthe kemi pogadecin Skraparin Korçën. Ne ndodhemi si shega, si Tomori, andeshet mali Tomori, kohën Berati. Dhe pak e më në fund Grabova do të më shfaqej para syve. Sipas të dhënave historike, por edhe sipas tregimeve të shumë të moshuarve, Grabova, e cila dikur në fakt ka qenë qytet, në shekullin e 17-18 është braktisur brenda një dite. Arsyen ne do ta marrim vesh pasi të shkojmë atje. Grabova është pikërisht pas meje, si e shohim, një fshat i vogël i mbledhur që dikur ka qenë qytet.
Grabova është një vend banimi i hershëm që vërtitet rreth dy perandorive, asaj romake e bizantine. Por më shumë e njohur është për zhvillimin e madh që mori në shekujt e 16-17. Përmendet për bukuritë e saj natyrore, kishat, urat, kaldrëmet dhe çesmat e vjetra. Në vitin 1431 ka ndodhur diçka e rëndësishme këtu, sa i takon edhe barimve vle, të cilët besimin e tyre fetar donin ta ruanin kaq shumë saqë e ruajtën dhe Grabova e sipërme u bë një nga kryeqendrat kryesore etnokulturore e të tjerë të kohës, duke u renditur e dyta pas Voskopojës. Apo si ishte? Kjo ka qenë Grabova dhe Voskopoja viteve 1740, kur Korça mori kulmin e lulëzimit të saj, atëherë dhe Voskopoja mori zhvillimin dhe pikrish në këtë periud të këture viteve, Voskopoja ka lulëzimin e saj dhe universitetet e saj. Por jo e vetmuar Voskopoja, po jo e vetmuar dhe Grabova dhe e shkëputur nga Voskopoja. Marrëdhëniet kanë qenë kaq të mëdha, sa që edhe marrëdhëniet martësore kanë qenë shumë më të mëdha në atë periudhë nga Grabova në Voskopoj. Së bashku me papun, po shkonim drejt kishës shumë shekullore së Shënkollit. Sipas të dhënave historike, gjithmonë papu tregohet se dikur këtu ka qenë 2000 familje. Në shekullin 17-18 dhe brenda një dite 2000 familje u braktis me një Grabova. Prafërsisht një popullat rreth 12000 banor. Po, sepse këtu ka qenë qytet apo jo? Po. Ha. Por edhe periferia, vendshtrirja e Grabovës nuk ka qenë vetëm në këtë pozicion gjeografik që ne shikojmë. Territori që sot ne shikojmë Luadhe, shikojmë Gërmadha, për shembull Matan, kanë qenë shtëpi të banueshme të asaj periudhe. Pastaj them që ana ekonomike i bëri që njerëzit të migrojnë. Këtu më ka vdekur babaj në një kohë kur këtu për jashtë nuk kishte ku të kalonje nga dimri i madh. Dhe këtu ka vdekur babaj jo? Babaj im ka vdekur si pa e solën këtu për varrim. Wow. Për arsye se dimri isha ka që madhë sa nuk diskutohesh. Këto vara që shikon këtu, nuk shikoshe dhe nuk daloshin. Në fakt, tradita në fushën e ndërtimit ka qenë një nga krenaritë e grabovarëve. Punimet e kishës, bërë nga vëllezrit grabovarë Sotiri, të cilët në fakt ne e njohim të gjithë si vëllezrit Qetiri, ishin të mrekullueshme. Ata kanë gdhëndur pikturuar shumë kisha të Shqipërisë së Mesme dhe të Jugut. Madje, sipas studiuesve, vet Ali Pashë Tepelena i ka dërguar dy letra atyre dhe banorëve të zonës, ku shkruan se kisha duhet ndërtuar me ndihma të mbledhura nga populli. Kisha është e stilit çoban. Grabova është komplet ortodokse. Grabova flet gjuhën e mëmës së vet vllaçen. Ky është taban i saj. Edhe prandaj këtu flitet gjuha, zbatohen të gjitha zakonet dhe traditat e vjetra, pagzimet e të tëra me radh. Me që jemi këtu te kisha, mbasin u ndërtua, në vitin 1803, ndodh ajo që nuk dushën të ndodhte për kishën. Kisha u doqë. Çatia shpërtheu, por e veçanta e asaj që ndodhi është dikush mund të besoj dhe mund mos e besoj. Vetë shiu e ka fikur zjarrin e çatis të kishës. Ditën e Pashkës, që ishte momenti kulminanti
i krishterimit, i njalljes së krishtit. Kur djem të rinin këtu, vajzat të rinin lartë. Po si pas traditës, do ishte shumë gjë e bukur që unë të ngacmonja një femër. Dhe qarë ngacmimi që unë do t'i bënja, do t'isha t'i didja pak flokët nga mbrapa. Për të shikuar, ose për t'i dhenë mundësi që të komunikonim. Se dhe kushtet. Po ajo si ta kthente nëse ti e? Ajo do, nuk ishe reagim negativ. Jo, kur në kurës. Ajo do ndjente kënaqësi, ose do ruante ato që ndosha për momentin mund të shkëmbenin diçka me njëri tjetër. Sa histori e bukur pa po. Po tradita grabovare e dasmave, si ishte? Këtë do të më thoshte banori tjetër i fundit mbetur në Grabov. Dasma në Grabov zini që të premte, merrnim drut të shtunën, shkonim në mal, si që ishte fshati tërë, të gjithë mushkat, komplet fshati. Po dasma të mëdhaja. Po kush vinte më që thua dasëm të mëdha? Dasëm të mëdha. Po fshati gjithë qatrat e tjerë? Po jo, vinde po... Vinte dhe Grabova e poshtë? Jo, po... Miqësia njërë, që kishë, e bëtë njërë, miqësia të rëqë nga... Aha, merë një drutë. Merë një drutë, që lartë, bënë shajen ka dy ditë para, kërceni njërës bënë, pastaj... Po, ku martoheshit? Po... Sepse ti thua vini gjithë miqësia, në shpi, pritashi, në shpi, apo i bënet në lëndinë dhe në kulotë? Dëgjo, këtu pa tardu edhe nushe nga Voskopoja këtu. Ashtu, a? Po, se ka qenë fshat i mirë, fshat me tradita. Janë dhe dy fshatat e tjera, Lënga edhe Niqa, edhe Peandeja mirin nuse. Vini shumë këtu, më shumë ishin nga Lënga dhe nga Niqa këtu nuset. Kishe edhe nga në Korqës, këtu, nga zonë e Korqës. Që ishim të lidhën e me Voskopojen, me Niqën dhe me Lëngën. Unë di që këtu... Po. Është shuar shpirti, dhe më të në kur Grabova ishë në lëzimet e saj, hof të madh ka pasur tregtia, zejtaria. Shumë artizanat të Grabovart kanë qënë të kurbetit. Pra. Dim baba din Grabovart, kanë qënë mjeshtra. Pra. Dhe, tjetra, ku bëheshin këto? Bëheshin këtu në qëtër? Po, këtu ka qënë plateja që i thoshin dhe dalim të dyqanet. Këtu ka qënë plateja. Ka pas dyqane? Dyqane këtu, dyqane samare, të tëra. Në sheku, 320 vjetë më parë. 320 vjetë më parë, zonja dhe zotëmi. Po, 320 vjetë më parë, po. Këtu ka qenë se më patë të thënë gjajaj mua. Këtu bëjsh pazarën për para. Gramshi në 1700, në shekën 17, s'ka pas fare kështë qyteti Gramshi sot. Jo, 3 shtëpi ka qenë në mes të Gramshi. Edhe pse të ruajtura për më tepër se 1000 vjet, tri nga shtaturat karakteristike të Grabovës në rrethin e Gramshit rrezikojnë të shëmbën. Të ndërtuara përgjatë degëzimit të rrugës së vjetër Egnatia, që shkon drejt Voskopojës rreth vitit 997 mijë vjeçari të sapo mbyllur, urat e mbetura jo vetëm mbartin mbi shpinën e tyre tërë historinë e Grabovës, por çështje e rëndësishme, ato ende sot vazhdojnë të shërbejnë për kalimin e udhëtarëve dhe transportin e mallrave. Ura me harqe do të ishte një element i mjeshtrisë së grabovarëve. Nga tre urat hark të ndërtuara mbi përrinjtë e shumt, do të mbeti në këmbë dhe sot vetëm një prej tyre. Ajo mbi përrojen e sharrës, që ka një hapësirë drite mbi 15 metra dhe është ndërtuar me gurë të skalitur. Kjo është një ur guri. Ur guri. Çfarë lidh kjo ura? Kjo ur ka lidhur pjesën e fshatit Matan, me pjesën fshatit qendër, për të shkuar të kjo kisha aty lartë që quhet kisha Parashevis. Bia ime, e shikon këtë rrugë këtu? E shopa po. Kjo është rrugë e kaldërmuar, e vite të eshme, e qendrës që lidhë qendrën me kishën. Por një kosis, edhe rrugët e tjera, që janë të urave të tjera, janë të tërë rrugë të kaldërmuara. Po mirë, tani, që ti po thua, mos ka të bëj me rrugën e Egnatia?
Kjo është rruga Egnatia Iona, po? Dhe gëzimi parë. Kjo pjesa këtu? Po, kjo pjesa plus, kemi dhe degzimin e Egnatjes, që është mbrapa Valamares. Dhe në fund të këtij udhëtimi nuk mund t'i thoja jo pa pusë dhe mikpritjes grabovare për të pirë një kafe. Për të gjithë ju, që nuk e dini se sa bukur ka rënë kjo pasdite këtu në Grabov, unë po ju prezantoj me Valin. Vali është bashkëshortja e papus. Faleminderit. Dhe ajo që më befasoi tek Vali dhe doja pa tjetër të ndaja me ju, është fjala e mirë e saj. Që kur më pa, më tha eja të vish të pish një kafe, ka ke ngrën. Gjë që... Keqin si shpirti. Gjë që... Ajo që ne, duam më shumë dhe vlerësojmë, është fjala, është pikërisht kjo fjala që Vali e ka pa kursim. Kështu ka qenë gjithmonë? Kështu kam qenë gjithmonë. Po Vali, dua të di për jetën e gruas këtu në Grabov, për shembull ti, gjithë jetën tënde, ndërsa si për në qiell të orvatëshin dallën dyshë si këto që po na vinë rreth e rrotull. Pra. Ti ç'ke bër? Ndëgjo. Unë kënaqim, kam shumë kënaqësi. Kur vi këtu në Grabovë që dëgjoj zërat e dallandysheve, të zogjve, se jam rritur këtu në fshat, edhe më duket të me thënë ëmbëlsira, kënaqësi shumë. O të Tavali, po tradicionale, çfarë keni ju në Grabovë? Për çfarë është quajtur në mësë shumë t'i Grabova? Neve më shumë që si gra jemi marrë me vikët, të thashtë, do me thënë që punojmë qëllime. Punojmë qëllime? Po, qëllime. E keni pasur? Kemi patur din babadin. Edhe tashi, të thimë, qërapje bëjnë se është klima dhe shumë. Këtu fëtohë? Ku jeni orë me papun t'i Tavali? Me papun këtu. Këtu në fshat? Po. Po prift ka qenë gjithmonë ai? Jo, ishte mësuesi. Ishte mësues. Mësues ishte. Edhe unë punonja në magazin, se ishte si qendër këtu në mes të fshatit. Po shumë e bukur historia juaj. E mirë ka qenë. Do më japësh bekim në Vllahça. Dumëzëvë së da sëntati, shafje unë omë mullë të bunë të stresë bamë dulë si kunasë. Amin. Bravo, papu, kjo ishte. Miru papshim! E ardhmja mund të vënoj në kopër është optimiste. Shanset janë që me historinë, traditat, pasuritë minerale dhe shpirtërore, Grabova të kthehet në qytetërimin e turizmit malor dhe të kënaqësive që sjell natyra. Grabova dhe vlerat e saj, vlehët, karakteristikat në shekuj, përbën një nga thesaret e rëndësishme, jo vetëm për të vizituar, por ruajtur dhe mbrojtur. Grabova ka nevojë për ne.